Një pyetje. Mos ndosha ti plak me gjithë të zgjuar si që ke dhe gjithë të bagazh intelektual, sa e ke? Je i zgjuar. Faleminderit. Apo jo. Po. Ata e zvlerësoni ju, jo. Je i zgjuar, pra ke bagazh intelektual. Mos ndosha ti do të bësh politika më vëlla? Pa, ti je ministër ose kryetar bashkie? Unë nuk kërkoj, po më fal, nuk kërkoj për për sa i përket kryetarit të bashkisë të Tiranës, ju the, unë po të jem në të më besoj pavarësisht se njerëzit mund ta marrin në meme apo në të qeshur. Me Erjon Velijën populli e ka qef. Është në thonjza i themi se froçot i ka ky populli i ka qef. Froçot i ka qef. Edhe ky ai po bën 8 vjet, po bën që në 2015-ën që në datën 29 qershor dhe po bën kërdin. Edhe bravo i qof kur gjen budallën ta votojnë. E votoni o budallën se juve sepse ju e votoni dhe ai do të ofrojë sa më shumë. Dhe i futja sa më shumë ti populli që të doj sa më shumë. Goja e lik, e shikoj se bën goja e lik.